Fermerët kanë afat deri të premte në 19 prillit për të aplikuar në skemën kombëtare të mbështetjes në bujqësi. Deri më tani, në vend kanë aplikuar mbi 66.000 fermer në kategori të ndryshme. Zëvendës ministri i bujqësisë Arjan Jauplari tha se interesi më i lartë ka qenë për skemën e naftës, ndërkohë që vlen të theksohet se gjatë këtij viti ka pasur edhe më shumë bashkime të fermerëve dhe blegtorëve. Kanë aplikuar 66.400 fermer. Grupimet më të mëdha është nafta rreth 51.000 dhe masa 1 deri në masën 7 që përmbledh dhe blegtorin është rreth 15.000. Ajo që është e rëndësishme këtë vit, kemi sot, deri në orën 9 të mëngjesit, 272 grupime fermerësh, nga të cilat grupimin më të madh është Zësera dhe grupi i dytë janë blegtoria dhe pastaj tek nafta. Por tek nafta grupimet e fermerëve janë të sigurt që janë grupime më të mëdha. Pas mbylljes së aplikimeve, drejtoritë e bujqësisë në vend do të nisin shqyrtimin e aplikimeve për shpalljen e fituesve. Që ata duhet të kenë kujdes kur t'ju bjerë telefoni dhe t'ju thotë, po, duhet që ju në këtë moment të vini të paraqiteni në zyrat e AZPR-s për të plotësuar dokumentacionin. Dhe pas mbarimit të kësaj fazeve, është faza e tretë e kalkulimit dokumentacionit në zyrat e AZPR-s, dhe pastaj fillon faza e katër, e cila është ajo e verifikimit në teren. Fondi i vënë në dispozicion nga buxheti i shtetit për skemën e subvencioneve në bujqësi dhe blegtori gjatë këtij viti është 55 milion dollar.